Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen. Sot po bëjmë gati një ëmbëlsirë të lehtë dhe të shpejtë me shumë pak përbërës, freskuese dhe ideale për ditët e nxehta verore. Fillimisht marrim një enë më të thellë dhe aty do të vazhdojmë që të shtojmë 500 ml krem pana. Kremin pana që po e përdor unë është nga marka Pënar, krem për ëmbëlsira. Kremin pana direkt nga frigoriferi vazhdojmë që ta shtojmë në një enë më të thellë. Pra po e vrini, është krem pak më i trash se sa ato të zakonshmet dhe është ideale për ëmbëlsira të ndryshme. Tani tek kremi pana vazhdojmë të shtojmë 3 lugë gjelle me sheqer pluhur. Vazhdojmë tani e rahim me mikser për disa minuta derisa kremi të fitoj trashësinë e dëshiruar. Pasi të na bëhet një krem i fortë, pas disa minutave ndalojmë mikserin, vazhdojmë që brenda t'i shtojmë tani produktet e tjera. Në 500 gram hopla ose krem pana duhet të shtojmë 2 banane. Bananet sa më të pjekura, aq më mirë, aq më e mirë del ëmbëlsira. Vazhdojmë tani edhe bananet t'i shtojmë brenda tek kremi. Pasi shtojmë bananet, vazhdojmë tani përsëri përzijejmë edhe një herë me mikser. Vazhdojmë tani te kremi, shtojmë edhe 50 gram ora të bluara. Orat janë opsionale, mund t'i shtoni sipas shijeve. Nëse nuk keni ora, mund t'a lini ashtu si është, ose mund t'i shtoni 50 gram kokos. Dhe tani me një lugë përzijejmë edhe një herë. Kremin e largojmë anësh, marrim tani biskota, do të kemi nevojë për biskota në formë katrore. Unë po përdor nga ky lloj. Tani marrim afër vetes qumësh të ftoftë. Tani marrim pak qumësh të ftoftë dhe secilën biskot e vendosim për 2 sekonda brenda tek qumshti. Mos e mbani shumë, mjafton 2 sekonda. Unë sot po e bëj në një formë kështu të hollë dhe të gjatë, në formë roleje. Ju mund ta bëni në formën që ju keni dëshirë, ta bëni në formë katrore ose ta bëni në një formë rrumbullake. Si rendisim një rend me biskota, vazhdojmë që tani të shtojmë pak nga kremi që e kemi përgatit. Vazhdojmë rendisim tani rendin tjetër me biskota. Dhe vazhdojmë kështu derisa të përfundojmë me të gjitha. Për ta mbajtur sa më ekonomike recetën, sipër do ta mbulojmë ëmbëlsirën me biskota të bluara. Por ju mund ta dekoroni edhe me çokoladë nëse keni dëshirë, por pasi unë sot po jap një ide të një ëmbëlsiraje ekonomike me produkte që i keni gjithmonë në shtëpi, po e bëj me biskota të bluara. Gjithçka që duhet të bëjmë tani është që të presim në frigorifer që ëmbëlsira të pushojë dhe të trashet diku për 3 deri në 4 orë. Unë zakonisht i përgatis një natë më herët, pra në mbrëmje, dhe ditën e nesërme pushon kohë më gjatë dhe rezultati i ëmbëlsirës është edhe më i mirë. Dhe pas 4 deri në 5 orëve në frigorifer, ëmbëlsira është gati, e kam prirë në pjesë kështu të holla dhe gjata dhe sipër e kam dekoruar me pak fruta mali. Shpresoj që do ta provoni edhe ju dhe do ngjelni të kënaqur edhe nga shija e kësaj ëmbëlsire perfekte.